Në shitje një super ambient biznesi pozicionuar në qendër të Elbasanit, në një nga zonat më të mira të qytetit, ngjitur me poliklinikën e specialiteteve. Saktësisht, sipër outletit tashmë tepër të njohur, Grand Gala. Prona gjendet midis disa institucioneve të rëndësishme si policia, ambulanca dhe hipoteka, e një sërë biznesesh të tjera. Një pozicion fantastik e tepër i lakmuar. Ambienti ndodhet në katin e dytë, sipër Galës, ka sipërfaqe totale fizike 165 metra katror, ku 85 metra katror është sipërfaqja e ambientit të brendshëm dhe 80 metra katror është sipërfaqja e verandës e cila mund të shfrytëzohet në forma të ndryshme. Ambienti është totalisht i investuar dhe është dhënë aktualisht me qira në vlerën 400.000 lekë të vjetra në muaj. Më e bukura e këtij ambienti është fasada e xhamit prej 15 metresh, e cila përbën gjysmën e gjithë perimetrit të pronës, çka ofron dritë dhe super reklamim. Shitet 198.000 euro.